Από εκεί με μου. Jo njerëz, 18 prill dhe 17 jem rrugës për Prishtinë, natyresh vozici më e mirë të Krokerrit. Jem nis me shku mi marrë dhe majica që i kena porosit, që i kena bogoti, prej krati, prej në kësë. Kanë me dojnë shumë të kopë ta njerëz. Dove prej qyve kanë me dojnë edhe në shqitit të shpeti My Big Shop. Dizajnë në një këmë bo. Jem e të s'ka s'ka! Aqui, ó. Thanks, Superman! Maka thuj Supermane! Yeah! Hand, Maka! Me filli që t'ka tjetra, se ndon t'i zena t'e vjetra. Nena pas pak, se pese që si ajo nuk paska. O ka vjen edhe tjetra ma nuk flim si asma. Ato po vi me shoqe, on e vi me gangsta. Ato pi në gol, amo na po dhe zin gëngjo, yeah. Na po dhe zin gëngjo, okay. Si na që zin gëtsa, njës të ju si ju në nëses. Në tërviz bote, në gjitha më krevet ajo dresh. Nësë su ndon t'i zena t'ka tjetra, nësë ndon t'i. Prishtina, motherfucking city! Hello! A vëto mja po vetur kamerës? Joa? Ok. You don't have to be cool to be my one. You don't have to be cool to run out. Jo njerëz, goti me më rrimë po dojevë, jena të shku me vizitu Zofën e po dojevës. Zofë! Që të del një foto e Zofës, që? Që të qëtë, që kjo Zofa? E, a vëtë një me dojnë vlogë, bëja. Bumëre? Që me bojnë anaj bëtë vlogë kishtë? Ha, të qa. Qa të në thushti, na. Qil Tashtë këna mi kup do ekstrem fan veq vërëtëm po do je. Jo, ti i punizo me që se Ariona. Ariona. Ma Ariona. Ariona. Jo njerëz, këna më rrimë Prishtinë edhe ma e forta që është jena konte kreativ për në kësë. Kë edhe pas që një majicë është që të nga të Prishtinë. Dhe me thonë që ke majica që e kam ble fancët, koptat Bebe Family. Kështu që e kem njët mi a qut direkt të shpia këtë majicë, mos e kena që të ngat spontanisht e bono. Amo ka me ndodhe që të tjertë ka me orë majica, jo vesh në Prishtinë, edhe venet ma të larkë ta. Kështu që kusht ta blenë, ko shonësën edhe nash ta fatin, që onë me orë mi a pru majicën vetë në shpe. Alo, mirë dita. Po? A jam të fol me Elionin?
Jena prej postës. Qatë të Bill Clintoni jam unë të të prit. Okej, Tung. Ku i njuhë mi të është? Yeah. A e shofë njënin të prit me siguri edhe funkcionaj. Po. Jo ne, a idealim do këtë ardhë. Gjizë, fokusoj e bikoj. Shumë largë është. Qaj me të kuqje. Qaj. Kom shëllë duhet, bëgha si frendin. Që gjem në? Arqe! Sko ka që gjem? Nësë, hajtë, hajtë. Punë, punë, e që gjeni direkt. A më sova? E në këtë që? I pari ishtë akum qura, ma itëse. Qishto? A me qim vlog? A me pojnë adobe? Yeah, man, e li janë kryeziu. Që me, shumë forë për të rega. Oj, kup të nëjë! Jo, njerë som rritan për të jevë, këtu e kom dzofë nga të meje. Dzofë, kështë me reqim, sa. Dzofë, që e du bove? Sa më loj të neqë të ty? Oj, man, për të jevë e fort, da. Që me kom nëjë, man. Kaj për mjohë që në që mi për të jevë, stash? Falem deri dzofës, kalof shmir dzofë, falem deri shumë që ke gjithë ku për neve. Falem deri tjuve që kemi orë në vizitu. Shqipë në esë, da? Si. Të kemi orë në Gjilan e esë. Skë. Man, edhe 3 sekunda, 3, 2, 1. You'd be lying if you said I wasn't certain that you're into it. Joni, ata që kemi njëtë me shkute ma i të atë. Fintoni, na... Tony na to ondusha. Look at this back. Oh, what? Look at this back. I'm Ednald. Shall be good. Bill Tony ja beka Ivan. Jo njerëz, tash jena të shku të kreativën kësë, mikëshur ma hitët që shkanë dalë. Lop, ma e vish pa kamerën, vish t'i lidhë toja. Ma e t'i lidhë toja t'ma e t'ma. Hare, rina t'jarë. Hare. Shakur së të tëve? Shakur së të ka qëtjeve? Ba, kare ke marti? Bale me se baby së kësë dërej ka kë budova. Baby call me neve? Kënë ki peka? Kuzon! Thënë o të dele! O së dërej ka eqë? Dhe baby! O, ka dalë, oj tranë, ka dalë. Shaki jo budova, prejtë. Ka... Ka dalë? Ka dalë? Shaki! Familën. Loki! U morë në juve. Kushtini këto? Vatë ku një. Ha? Vatë. A ti ku je? Gumër, ha? Hajde që në... U më një gërë kulin toni, në Amerikën arë në kala. Amerikën arë në kala! Fali të kënë anglesht të dhe. Për anglesht. A të në anglesht? Për anglesht. Ja. Ja. Me ka me po? Që e këtë dhe në Amerikanësht? Ja, që që? English? Check your American. I can speak English. English? Yes. Huh? Shabba that? Spend more than a bit of time. English? Why? Why? Hey, English? Yes. Yes, English. Hey. Oh, hey, I spoke, yeah. Hajde, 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 hajde,
O, më dhe më skërsa, do të të! Lëti shumë të lujt, i lëti pa kërë. O, o, së dosh me do me qelë kur bive të sejës, ato, berë. Shumë shumë, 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 Ma prish. Leve se ma prish e dit, më dhanë olli kam. Jo, njërës rëtëm të vane, ku i ndrejsh në majicat. Sa e kena dha lindën. Kjo drejtore e kreatë të prind këse. Qëto o faqe janë poqe ushe lo. O qëto ma poqe ma shko këka. Qëto këka. Miro, më stani. Qëto që qëto këka që ushe kreatë të prind këse. Nëse keni naj majic tjetër, për e di o ne përqevsh o do një me ndrejqemi në ju. Kejtë kreatë të prind këse. Jo njërë tash, ta që e së të ndrejt që ma i cënë temë, vetë ka me ndrejt. Po, isha Allah delja, po. Vetë ka me ndrejt. Ure që të shqe qumë qëtash? Ma është mirë. Kjo ndrejt që ka të dhe, kjo njëzë. Shkujnë atë më rada në e shkoj. Ta është e... Qështë të dhe? Ta është presë me disa sekunda. Ta është me qute nëjë. Me qute kënejë. Ta është me fri pak. Me shto veni këto. Mirëve. Mirëve. Ta është me e kon i diket të sanë. Boom! Nice. Nice. I'm knocked down. That's the promotion. Yo, Nian. Shona Nian, çikjo fytyra, mora të bukon e juja nesër. Nëse keni çef Mukon që ka fëtyra ju, qëto, të kreati prënd kësën, desh fëtyrë, desh jamën, desh numër, desh non, desh bov, ju qesën edhe flija, ju qesën, që si sa, në kjo është Kobe Bryant, dhe dhja do në e bo, po harroj gjëm, kjo është gjok me i gjolla, ha, shokë, Kjo po, do të muaj shkru me një letë, okej? Kjo, shenja Nike-it, nëse do një përshemull keni diçka falcë, të kopët. Ta ta bojnë original, ja fot një Adidas, ta bojnë original Adidasi, ma original se që e ka Adidasi. Përshemull që shto, ish pak. Kështore, ma. Që Adidas. O, burë, original, që? Tërë, Adidasi nuk e dhe nësë vetë që bojsh falcë. Shumë të kopët, ta. Sha dush, be, sha dush, sha dhe një me ndrej, shkejta të keni. Ftyra, emna, futbol, ju që qëtu, ndishka futbol gjitha. We are Manchester United. A me shemë një Manchester United që du me shkru. Si trobel dhe disën, si trobel dhe apo livresim shkru edhe Manchester dhe amë Manchester dhe shkru. Për mas nëse do një menet ma i ca bardë, për shambo, ka thalojnë bardë, ose zë, ose kuqe. Qëfar du një gjyra kanë ma i ca? Në kërësit ma më. E, be, në të vjenë më mirë bebi në tiri, në të mi spjegon që të ma i cëse... Bebi këtë e cëse këtë që një familë, barkë, u më barkë. Së më kini thyrë, man? Ha? Babo, atë lam kërë. Se të qështë dole, se të qështë dole, me kërë. Të shirë. E këmë për gjamë. O, po dalë, ej. E, që së kini thyrë, ore, këmë po për ndrejtë që të baby t'i kupë. Pusat si pusa. Anglesh pusat. Ti kumpi, ha? E, përdo në ditëra e manë, ha? Pashat, pashat. Që që e në kërë ati? Që marë, që që e në kërë është, ha? Jo njerë, beba, ishpak beba? Allo. Allo, ho. Po, pak me ndekar ishë. Po, po. O, që? Ha? Prape ki, o ti telefonin. Normë të qëtoj në Amerike këmële. Prapë janë. Që një nëse do një si gjampera, duksa, qa dushbet, qeve, burë.
Qimi nesër. Let's get. Po ngjerë me gjallë. Let's get. Let's get. Po ju apo mos. Mos tash ni bosh çon rrota. Çu bë. Ej ki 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 ki. O, majica bebës është ej. O, majica bebës është kjo? Majica bebës është. Ti aprish na se. O, ja ki ku më afi kryt po ti. Çu bë, çu bë, çu bë. O, ai dosh ti mik. O bebi. Mos i akte se beba dosh ti mik. Ты смотрел туда? Сильно формальный тренер, а? Эгги, эгги. О, мусор, мусор. Зелё меня, аппе. Ху. А потом год форс. А что, типа, все, да? Эй, айго, ама, айго, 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 Qëtë sa? Qëtë sa? Qëtë sa? Apo? Nësja. Apo kesh me mu? Apo kesh me mu? Kështu, lojë është ABCD janë gjitë dame, shtash? Shkoj më shtu, orë do të me thonë shka me A, kjo me B. Kjo shkon me alfabetin anglisht. Internacional. Amerika! Bomba! Të dhe fuga. Da i shkante. Eritrocite. Hupa. Në shka me hup. Ka dalë vëve që pa ka dalë? Aaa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 a
dramatik. LNL. Fuego. Gavran, which one? Haidini. International. H-I. G. Haidini. International. Ljubljana. Kosovo. Atlantis. Bina. Kavale, hey, just see me. Hey, no, no, no. Can you see me? Can you see me? Yeah, yeah, let's do Bingo. Citra. Dratina. Dramatik. Afganistan. Belgium. Drago. Exot. Fate. Gangland City. Eja, eja! History. Gangland City. Göje. History. Inate. Jo. Koretisht. Lopata. Mzati. Naem. Osmane. Premtim ha! Qwini. Rita. Ora. Rita Ora. Kur dhe se ja ta një vje. Her, oh, shet, bro. Ira, shet dhe na. Ik besek. Ej, se po. Jo, po. Shumë. E po, poje. Hale, shet finale, finale, finale. Hale. Ano, këtë për? Pudo. Cima. E. Sa jene me në pa ilë mi doma.
Apo kesh me mu? Mhm.